بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Fillojmë me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëbërësit, mëshirëplotit, paqja dhe bekimet qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhis salam, mbi zotrinë e gjithë të dërguarve. Thot Allahu në Kur'an: O ju besimtar, o ju besim drejt, friksojuni Allahut dhe besoni në profetin e tij, ai do t'ju dhurojë mirësi të dyfisht në anë e tij, do t'ju dhurojë po ashtu dritë nëpërmjet të cilës do të ecni, dhe do t'ju falë mëkatet tuaja. Dhe Allahu është mëkatfalës i gjithëpërshtatshëm. Ky ajet i cili sapo citova më erdhi në mendje duke lexuar surën Hadid, e cila është sure që është zbritur në periudhën e mëvonshme të Medinës. Po ashtu duke lexuar këtë ajet, përfityrova historinë e cila i ndodhi profetit alayhis salam në periudhën e hershme të Mekës, kur ai shkoi për të thirrur njerëzit në Islam në një qytet, në një vend që quhet Taif. Por ata refuzuan dhe nxorën nga qyteti duke rreshtuar më të këqinjt e atij populli në mënyrë që ta godisnin profetin tonë me gurje. Ndërsa ai lutej me një lutje që tash më është e famshme: O Zot, unë ankohem për pafuqinë time dhe mundësitë e mia të pakta, po ashtu edhe dobësim para njerëzve. O Zot, o mëshirues, ti je Zoti i pambrojturve, je Zoti i atyre që janë të mirë, të devotshëm, ndaj kujt po ja lën dorë çështjen time i ndonjë armiku i cili nuk më mëshiron. O Zot, nëse ti nuk je i zemëruar me mua, atëherë nuk është problem për mua. Unë mbrohem me nurin e fytyrës tënde, e cila e ka shpuar çdo errësirë dhe e cila ka ndriçuar qiejt dhe tokën, të mos më përfshijë mua mërzitje apo zemërimi. Dhe nuk ka ndihmë vetëse me fuqinë tënde, dhe nuk ka ndryshim vetëse me ndihmën dhe fuqinë tënde. Duke menduar për madhështinë e këtyre dy momenteve, po ashtu mendja më çoi tek dobësia momentale e çështjes islame dhe muslimanëve në periudhën e Mekës, e cila kulmoi me ndodhinë e Taifit. Dhe pastaj për premtimin e një mirësie të dyfisht, pra siç e lexuam më sipër në këtë ajet, në periudhën e Medinës. Dhe me një distancë disa vjeçare nga njëra tek tjetra. Po ashtu është e përfityrueshme se sa shumë janë ndikuar shokët e tij, ku nga një grup i vogël dhe i pafuqishëm arritën të posedonin vërtet në duart e tyre këtë mirësi të dyfisht. Pra sa shumë janë ndikuar kur kanë lexuar pra historinë e transmetuar nga Zoti i botrave në Kur'an, kur e kanë parë me sytë e tyre këtë realizim të kësaj mirësie të madhe për Islamin dhe për besimtarët. Dhe po ashtu këtë dritë nëpërmjet të cilës do të ecnin nëpër errësirat e kohëve dhe për vështirësitë e shekujve. Po mbi të gjitha, po mendoja se cila ishte shkaktarja e gjithë kësaj mirësie, nëpërmjet të cilave Zoti e lartësoi njeriu aq shumë sa që në një periudhë arriti siguria në nivele të jashtëzakonshme, saqë gruaja u thonte që nga Jemeni deri në Siri, pa i friksuar askujt, ndërkohë që para Islamit ajo kishte qenë një zonë e cila ishte plot me keqbërës dhe me plaçkitje. Pra, a thua që vetëm lutja e profetit mjaftoi për posedimin e këtyre mirësive? Padyshim që lutja e besimtarit është me ndikim të madh dhe aq më tepër ajo e një profeti. E nëse bëhet mbi gjitha me sinqeritet dhe besim të sigurt tek fuqia e pakufije e Zotit të Madhërisht. Profeti shpesh lutej për t'i bërë paraprit fatkeqësive, siç lutej po ashtu që mirësia mos të pengohej nga këto fatkeqësi, të cilat e ulin moralin e përgjithshëm dhe dobësojnë sigurinë e besimtarit, duke bërë atë të lëkundshëm përgjatë provave dhe vështirësive. Ai në një prej këtyre duave thoshte: Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala aw juhdi al-bala wa darki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Praktikisht kjo lutje ka këtë kuptim: O Zot, i ka kërkuar mbrojtje pra Zotit nëpërmjet kësaj lutje, duke thënë: O Zot, të kërkoj mbrojtje ty prej vështirësive dhe ngushticave që e godasin njeriu, apo prej asaj gjë që njeriu nuk ka mundësi ta përballojë apo ta mbajë. Po ashtu të kërkoj mbrojtje prej çdo gjëje e cila e çon në shkatërrim njeriu besimtarin dhe ja largon lumturinë atij. Po ashtu kërkoj mbrojtje prej atij caktimi që
apo asaj fatkeqësie që e mërzit dhe i bën keq njeriu dhe çon atë të urej apo të ketë ndef ndaj caktimit të Zotit, duke e përkeqësuar gjendjen e tij. Pra, i lutesh Zotit që të mbrojë ty nga një fatkeqësi apo nga caktimi i cili është i keq për ty, duke e ditur se profeti po ashtu në një hadith tjetër transmetohet se i lutej duke thënë e keqja o Zot nuk është tek ty apo tek caktimi yt. Ndërsa e fundit i lutej që mos ta godiste me një sprovë nëpërmjet cilës armiqt apo ata që e urenin do të kënaqeshin prej saj. Pra prej asaj sprove që këtë njeri mund ta godiste. Po ashtu vëllezër ka dhe një element tjetër shumë të rëndësishëm që ndikon më shumë ndoshta se edhe vetë lutja në ndikimin apo në përshtatjen e besimtarit përgjatë këtyre mirësive dhe mbi të gjitha në lumturinë e tij në çfarëdo lloj shoqërie, në çfarëdo lloj momenti që ai ndodhet. Dhe ky është pa diskutim monoteizmi, tauhidi, pra të konsideruarit e Zotit një pa rival. Thot Allahu i madhëruar në një ajet në surën Bekare, thot të pyesin ty për luftën në muajt e shenjtë. Thuaj, lufta në të është gjë e madhe, mëkat i madh, por pengimi nga rruga e Allahut, mosbesimi ndaj tij, pengimi nga xhamia e shenjtë, nga Qabja dhe dëbimi i banorëve të saj, ato janë mëkate edhe më të mëdha tek Allahu. Dhe fitnia thot është më e madhe edhe se sa vrasja. Ky ajet ka zbritur sepse disa musliman që profeti alayhis salam i çojnë në një ekspedit arritën të arrinin pra një karvan prej karvaneve Mekas, i cili po vinte nga Shami apo nga Siria, dhe ajo ishte dita e fundit e përfundimit të muajit të shenjtë, i cili ishte muaji Rexhep. Kështu që të gjendur përballë këtyre dy mundësive, pasi normalisht muajt e shenjtë janë apo kanë qenë muajt të cilët arabët i veçonin dhe i konsideronin mëkatin në to apo vrasjen në to si gjëra shumë të mëdha. Kështu që ishin përballë dy dilemave, ose të sulmonin këtë karvan dhe të humbisnin pra një pjesë të shenjtërisë së këtij muaji, ose ta linin këtë karvan të shkonte pra në Mekë duke i fuqizuar kështu palën kundërshtar akoma më tepër. Kështu në fund të diskutimeve me njëri tjetrin ata vendosin ta sulmojnë duke marrë pra gjithçka që ndodhej në të. Ja duke çuar këtë ganimet profetit alayhis salam. Pa diskutim se profeti alayhis salam nga kjo vepër u zemërua dhe u hidhurua shumë, por nuk u ndje derisa zbriti ky ajet, i cili tregon qartë se dhe Allahu i madhëruar është zemëruar me veprimin e këtyre besimtarëve, siç thot në ajetin si përmendur kur thot lufta në të është e madhe, mëkat i madh, por justifikon këta besimtar duke thënë se pengimi nga rruga e Allahut dhe mosbesimi në të, pa mosbesimi i tauhidit të tij, i njohshmërisë së tij është më e madhe tek Allahu. Për këtë ndodhi Ibn Qayyim ka thënë se fitnia e cila thot Zoti në fund të këtij ajeti se fitnia është më e madhe se sa vrasja është shirku. Kështu që edhe pse ata e shkelën ligjin e shenjtërisë së muajve të shenjtë, Allahu u fali për shkak të mirësisë së madhe të tauhidit, të njohshmërisë së Zotit, që ata mbartnin dhe bindjes që ata i karakterizonte, si për shkak të bindjes ndaj urdhave hyjnore të profetit alayhis salam. Kjo pra i siguroi atyre faljen hyjnore edhe pse gabuan duke shkelur shenjtërinë e muajve të shenjtë. Profeti alayhis salam në një hadith thotë se me vërtet besimtari e dobëson shejtanin ashtu sikur se dobëson dikush prej jush devën e tij në përgjatë udhëtimit. Vëllezër, kjo është një betejë në të cilën çdo kush përpiqet ta dobësojë shejtanin sa më tepër duke fuqizuar rëngjën e tij. Kjo përpjekje pra është një përpjekje e madhe për ta lartësuar mirësinë e cila karakterizohet nga angjëlli. Dhe kjo është prej mënyrave që mundet të arrihet shpejt kjo mirësi. Kjo mirësi e dyfisht, pra ky tauhid dhe kjo lutje e sinqertë ndaj Zotit të Madhërisht. Ashtu sikurse e mbriti profeti alayhis salam duke kaluar në përvështirësitë
janë ndryshme të cilat nuk mund të largohen dot kurse si vetëm se nëpërmjet këtyre elementeve. Po ashtu mos harroni kurrë se në këtë betejë për të mbritur tek çdo mirësi e cila na bën të dallojmë qartë të mirën nga e keqja, besimtari duhet të pajiset edhe me tolerancën dhe ndihmën për ata që janë poshtë tij, pasi duhet jetë i bindur dhe të jetë i sigurt dhe mos të ndihet krenar megjithase ata që janë poshtë nevojtarët janë prej shkaqeve që njeriu të lumtorohet me çdo pasuri që i dhurohet atij. Transmetohet në një betejë një prej shokëve të Profetit alayhis salam tha: "O i dërguari i Allahut, një luftëtar është më i fuqishëm dhe mbrojtësi i shumë të tjerëve në luftë. A do të jetë e barabartë pjesa e tij me pjesën e të tjerëve nga plaçka e luftës?" Pra bejllaf për momentin e ndarjes së plaçkës e cila ndaj pothuajse në mënyrë të barabartë me të gjithë, ndërsa Profeti alayhis salam i tha këtij njeriu, edhe pse ishte në moment që ndoshta ky mund të kishte të drejtë, i tha: "Mos të pas nëna o filan, pa ka mënyrë tjetër për t'ju ardhur juve furnizimi dhe për t'u zbutur ndihma vetëse nëpërmjet të dobteve nëpërmjet jush." Ndërsa këta hadithe gjejnë tek Nesaiu me këtë shtesë: Allahu e ndihmon këtë umet vetëse nëpërmjet të dobteve mes tyre, për shkak të lutjeve të drejtuara prej tyre, namazit tyre dhe sinqeritetit të tyre. Allahu thot në një ajet të ngjashëm me atë cilin e hapën këtë ligjërat, thot: "O besimdrejt, nëse i friksoheni Allahut, ai do ju jap aftësinë e të gjykuarit, të bëni dallimin pra mes të vërtetës dhe të pavërtetës, do t'ju mbulon mëkatet tuaja dhe do t'ju falë, dhe Allahu është më mirësimtar." Wa aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum.